Festoj me ofertat më të mira vetëm në Eli Ab. Nugget spule 2.10, margarin diamant 99 cent, bajulliri 2.99, makarona 52 cent, zemër çokolate 59 cent, merej të përzira 1.69, shampon për enë 24 cent, bonito sapon 69 cent, letër toaleti 1.90, adidas deo set 4.59. Festojmë bashkë me fëmijët, na vizitoni më 1 qershor dhe përfitoni pije falas. Ju mirëpresim në Eli Ab.